Përshëndetje miqë, ku jemi në serinë e refleksioneve fineve. Sot ne do reflektojmë pak për fuqinë e shpresës. Shumë njerëz e keq kuptojnë shpresën. Në fakt, shumë njerëz e përfrytyrojnë atë që duhet rish ulur, është një fjalë pasive, ri ulur në rahatin tënd dhe shpreso se gjërat do ndodhin më mirë. Shumë njerëz e shikojnë shpresën si diçka pasive, që asgjë nuk bëhet vetëm shpreso. Po kjo nuk është shpresa, kjo nuk është fuqia e shpresës. Në fakt ne duhet ta kuptojmë me të vërtetë se cila është fuqia e shpresës, sepse nëse ne nuk kuptojmë se çfarë është fuqia e shpresës, dhe se si funksionon ajo, patjetër që rezultatet në jetën tonë ku shpresojmë në mënyrë pasive është gënjyse dhe kaos. Shpresa është nxitëse, nxitë të veprosë. Shpresa beson pa frikë. Shpresa vendos me guxim. Shpresa flet me vendosmëri. Shpresa vepron çdo ditë. Fuqia e shpresës është jashtëzakonisht e madhe. Sjell energji në jetën tonë. Fuqia e shpresës nuk e pengon dot kritikat. Fuqinë e shpresës nuk e pengojnë dot dekurajimet. Fuqia e shpresës nuk e ndalon dot fyerin. Fuqia e shpresës parashikon fitoren. Fuqia e shpresës të nxit të veprosh. Po fuqia e shpresës është dhe fuqi krijuese. Fuqi krijuese që ku ke një betejë përpara, ti mund të kundërshtosh betejën me krimtari. Fuqia e shpresës është jashtëzakonshme, është ngadalëse, është entuziaste që nuk pyet për asgjë përpara, por ne duhet ta kemi këtë fuqinë e shpresës. Duhet ta kemi në jetën tonë këtë fuqi të shpresës. Victor Hugo ka thënë një fjali shumë të bukur. Shpresa është një fjalë që Perëndia e ka shkruar në ballin e çdo njeriu. Shpresa, fuqia e shpresës është aktive dhe lejoni shpresën të veprojë në çdo ditë të jetës suaj. Ka njerëz që thonë që unë shpresoj te Perëndia, por rinë ulur dhe nuk veprojnë. Ka njerëz që veprojnë çdo ditë, por pa shpresë te Perëndia. Le të kemi shpresën dhe veprimin çdo ditë të jetës tona. Ta lejojmë shpresën të jetë aktive në çdo ditë të jetës tona dhe jetët tona do të ndryshojnë. Provojeni.